Kam në studio një nga vajzat më të talentuarat të vendit, Alketa Vejsiu. Shumë faleminderit që jeni këtu. Jam shumë nderuar që jam këtu sonte. Mbeta në studiot e aktualitetit në fakt dhe politikës, edhe shumë më pak në ato të spektaklit, po mbase nga që ushtroj pasionin tim të përjafshëm në ato studio, është shumë bukur që e thyej me gazetar profesionist. Një bisedë me Alketa Vejsiu në këtë studio ne kishim planifikuar qysh herët, që përpara se të lindte Covid-19. Edhe qysh momentin që u kthye nga Sanremo, u kthye me gjithë bujën e mundshme që kishte rrethuar, ne rënë dakord që vinte në Provokacija. Pastaj ndodhen situatat ashtu si ndodhen, edhe ka mbetur kjo bisedë zhvillohet pikërisht sot kur Covid-19 po na merr të keqen, se kështu duket paktën. Ke qenë tremur nga Covid-i? Kam qenë disi. Griu gjithë bota edhe e ndjem edhe këtu në Shqipëri. Ke qenë e kyçur, e karantinuar? I respektova rregullat, po ishte kohë shumë e mirë për të kompensuar mungesat e gjata pranë fëmijëve, sidomos, edhe kohë shumë e bukur kaluar pranë familjes, po një kohë me shumë pikë pyetje të panjohura për gjithçka tjetër, për mënyrën se si do bënim programin televiziv dhe si do ta zhvillonim, për biznesin dhe si përmarrjen, për projekte që kanë mbetur pezull. Po unë jam optimiste si natyrë dhe jam e prirur ta shikoj gotën gjithmonë plot. Jo, ne bashkë mund të flisim për shumë gjëra. Edhe kam përshtypjen që do vish edhe një herë tjetër në studio për të folur për ndonjë gjë tjetër, por unë këtë bisedë do doja t'ja dedikoja Sanremos, sepse unë jam një ndjekës i mirë, unë bëj pjesë e shqiptarë që ndjekin Sanremo gjithmonë, edhe kur s'është Alketa, unë ndjek Sanremon, është një vend kulturor i lezetshëm, unë ndjek edhe në italianë, njoh këngëtarët. Edhe unë pash një Alketa Vejsiu aty në skenën e Sanremo, si ishte, sigur ishte në një skenë kështu, sigur ishte në kuzhinën e vetë, më dhomë në vetë, gjumët, vinë e vërdallë, në mënyrë familjare, me gjithë. Ti nuk e njeh emocionin fare? Po të më pyesësh se sa emocion kam pasur, vetëm unë e di se si kam qenë atë javë. Edhe isha në një gjendje kështu të brisht, të çuditshme që vetëm unë e dija të përjetimin, se si ka qenë edhe s'doja në fakt që të afektoja me stresin e atij emocioni askënd afër meje. Kisha kështu një izolim që ishte një test i mirë para koronës, me veten time, një përqendrim të madh, edhe unë megjithëse shkova për një ëndër në qëllim personal peshën e vendit nga vija, e kisha gjithkohës mbi shpatulla dhe patjetër që doja që Shqipëria të përfaqësohej denjësisht. Kështu që krenaria e shqiptarit të fortë edhe me kokën lart udhtonte me mua gjithkohës. Kështu që kisha gjithë Shqipërinë mbi shpatullë, jo vetëm veten time. Sigurisht. Po ti ishe vetëdijshme në ç'është moment gjatë performancës, ishe vetëdijshme që i the vetes I did it. Celofata. Ke një lloj mpirje kështu në këtë momenti kur të ndodh kjo gjëja. Pjesa më e bukur është rruga drejt ngjitjes së malit. Pastaj kur e mbrin atë majën, e ke ngjitur, thjesht soditet dhe shijon atë peizazhin që ke përpara, po konscientizimi vjen pak më vonë. A ti nuk ishe konsciente, që ishe mirë, që po linje shenjat, po... Isha e gëzuar, shumë emocionuar me këtë peshën e përgjegjësisë së madhe, por gjithë shijen e kam perceptuar një javë mbasi kishte ndodhur gjëja, kur çlodh pak situata nga gjithë këto ngarkesa. Ishin edhe duardokitet aty që ta japin idenë që ti po lihesh shenjë. Magji e jetës time profesionale ka qenë gjithë zbritja dhe ngjitja e shkallëve të Sanremos, po në atë moment me thënë të drejtën nuk e kupton, sepse duhet dalësh gjithmonë jashtë rrethit që ta shikosh se si duket rrethi. Kur je brenda nuk e kupton që je brenda rrethit. Dhe ashtu si unë të kanë ndjekur shumë shqiptarë. Mund të thuhet që të kanë ndjekur, nuk e di, më shumë se 1 milion besoj. Unë nuk e di sa ndjekin Sanremon këtu, po në atë rrethan, megjithëse ishe ti atje, të kanë ndjekur shumë shqiptarë dhe jona ka qenë e madhe. Edhe ti mua më dukeshe në atë rrethan si personi atë që the ti, që kishe mbi shpatull një përgjegjësi të madhe, një përgjegjësi kombëtare, duhet të përfaqësoje, gjithë do dilje keq ti, do funksiononte keq në terma të imazhit nacionale, Është e vërtetë. Ti do lë mirë. Është e vërtetë. Unë nuk i bëj gjërat vetëm për veten time. Gjithmonë kam pasur parim që duhet të nderoja që fëmijë familjen time, duhet të nderoja rrethin e miqve të mi dhe pastaj publikun e gjerë, se publiku ka një pritshmëri, se ai më ngjiti në piedestalin e Sanremos në një kuptim. Shkova me një super bagazh nga Shqipëria, kështu që këmbët i kisha të mbështetura mirë, se 20 vite punë nuk janë pak. Edhe unë kam punuar shumë fort, kam bërë shumë sakrifica, shumë përvoja dhe eksperjenca për të shkuar atje dinjitoze dhe krenare. Kështu që e kisha rrugën
të shkelur këtu në vendin tim përpara se të bëja të fluturimin magjik në Sanremo. Këto njerëz të mi këtu në program kam përgatitur një 2 minutësh me reagimet që këtu u bën menjëherë në të nxehtë pas suksesit tënd, që ishte i dukshëm, i padiskutueshëm. Kush nuk e ka parë suksesin tënd, domethënë, ose është i verbër, ose është i lik, sepse suksesi ishte evident, domethënë ishte spektakolar. Këta kam përgatitur 2 minutë, që më kam përfshirë edhe mua, sepse unë reagova në të nxehtë, dhe ta ndjekim çika atë dhe pastaj kthehemi në studio. Shumë faleminderit. Alketa Vejsiu ju dha një prani, një hapësirë e rëndësishme në pjesën e dytë të Sanremos në natën e tretë, dhe ajo diti ta shfryzonte në mënyrë të shkëlqyer këtë hapësirë. Ajo diti të ishte Alketa Vejsiu që ne njohim. Elokuente, një vajzë që ditë dominoi skenën, çdo skenë, i vetëm skenat Shqipëri, por edhe Sanremon, dhe një vajzë që është një garanci në vetvete. Ti prezantoi më mirë si një pjesë shumë e madhe atyre që ishin në studio. Kishe një background shumë më të mirë se ato se ke 20 vjet në ekran. Pa diskutim, Alketa mund të jetë krenare se është kthyer në një fenomen. Alketa Vejsiu realizoi ëndrrën e saj për të qenë në Sanremo. Të jepë sinqert, unë e kam mbështetur dhe vendosa ta mbështes me ndërgjigje të plotë në Sanremo, sepse mua më duket e jashtëzakonshme dhe mrekullueshme që njerëzit kanë një synim dhe E realizojnë. Në fakt, vajtja në Sanremo për një drejtuese që vjen nga Shqipëria është absolutisht një arritje e jashtëzakonshme. Alketa Vejsiu, të cilin unë e njoh që kur ishte një vajzë e vogël tek Radio Kontakti, mu duk një drejtim dinjitoz i festivalit. Sa të lumtur do ishin shumë prezantues të tjerë shqiptar dhe sa do i synonin dhe do ishte patjetër dhe ëndra e tyre. Në tërësi performanca për mua ishte e shkëlqyer. Dhe unë mirë prit nga italianët dhe kjo është më e rëndësishme. Domethënë ti sheh atë thua, ajo shkoi në Sanremo, ka 20 vjet që punon, duhet shohë gjithë ato ngacimet e vogla që ka bërë gjatë rrugës, dhe ti merr më të mirën e asaj. Thua pse mos ta marr unë? Duke përjashtuar një Rula Xheberal, që është një intelektuale e klasit parë, Alketa ishte më e mira midis të tjerave. Këto jo se të pengojnë ty, sepse Alketa do vazhdoj. Të duke emocionuar pra. Shumë emocionuar, por dhe me dëshirën e madhe për t'i treguar atij vendi ose publikut aty se kush jam unë dhe çfarë di të bëj unë më mirë dhe shumë mirë. Mediat italiane ishte patjetër më desha mirë se sa ato shqiptarët në Itali. Gjithë ju pritën mirë. Unë po e shoh si shqiptar dhe u prezantua shumë mirë. Dhe unë nuk binda që Alketa Vejsiu nuk ka asgjë më pak se sa prezantueset televizive italiane. Bile mund të ketë gjëra më shumë se sa ato të tjerat. Një përmbledhje shumë e bukur që niste dhe përfundonte me atë që keni thënë ju në një monolog që e kam dëgjuar, se unë gjithë të gjën që ka ndodhur në media e kam humbur. Domethënë e kisha humbur kontaktin me lajmin, kisha vendosur atë murin virtual që në fakt më bëri mirë, sepse duhet përqendrohesh edhe mos u bisja fokusin, se ka dhe forca që të tërheqin për poshtë dhe të çorientojnë. Ishte shumë e bukur, një kujtim i mirë. Këtu në Tiranë Alketa nuk e di nëse ka vëre, përgjithësi këtu nuk ka një kritik serioze, që të promovoj një gjë të bukur kur bëhet e bukur dhe që thua, të kritikoj dhe qortoj një gjë negative kur bëhet negative. Këtu ka ose qoka ose gjuajnë kështu për të vrarë fare. Te reagimet që unë kam e çuar, përjashtoj Mustafa Nano, po te reagimet e tjera, edhe te reagimet e tjera që nuk janë reflektuar aty, nuk janë raportuar aty, unë kam vëre një lloj konsensusi që ishte i vetvetishëm, i natyrshëm, ishte një urdhër i brendshëm, njerëzit merrnin për të folur, edhe folën. Kështu kjo e bën të bukur. Unë mendoj që media në Shqipëri mua më ka mbështetur gjatë gjithë rrugëtimit tim, se media është pushteti rëndësishëm edhe të ngre ose të shkatron pastaj kur s'të merr për mirë gjëja. Mendoj që dhe diçka ka merituar se kam qenë një vajzë e mbar edhe unë e kam ndërtuar jetën dhe suksesin mbi virtytin. Edhe kur e ndërton mbi këtë parim, ke një pritshmëri që ky respekt duhet të kthehet. Kështu që i falenderoj shumë të gjithë ata që kanë shpenzuar fjalën e tyre publike për të thënë ato që mbase më takonte, siç falenderoj ata që më kanë kritikuar, unë jam mendje hapur, edhe kritikat tuaja i kam dëgjuar, kam qasjen time, edhe mund të të motivoj qëndrimin tim për 2-3 gjëra që i keni thënë publikisht. Okej, mund t'i kalojmë shpejt. Një nga kritikat e mia ka qenë që në festivalin, në Sanremo shqiptar, në festivalin e këngës në Radio Televizion shqiptar, Alketa Vejsiu që drejtoi herën e fundit, e drejtoi në mënyrë fantastike, siç drejton ajo, por prania e saj në skenë ishte asfiksuese, ishte shumë e madhe, ishte shpërpjestimuar.
Shiko, ju keni një të drejtë kur e thoni këtë, se në fakt publikut nuk intereson shumë që të di se çfarë ndodh në kuzhinë, publiku do në fund ditës të shijojë atë pjatën që i serviret, dhe unë disa gjëra që kanë ndodhur në prapaskenat e këtij festivali nuk kam pse të dalë përpara një gjyqi të madh publik edhe të sqaroj gjëra që në fakt duhet i sqaroj. Po duhet i sqaroj, mbas e ka ardhur momenti që duhet i sqaroj ca gjëra, edhe sepse kjo historia jonë digjitale mbetet diku aty, e thënë në YouTube edhe po, me që është bukur që ta kemi dinamike bisedën, ju pyesni unë përgjigjem, për këtë jam këtu sonte. Jo, nuk e di që ishte hapur për ta bërë të sqarim, po është bukur. Jo, nuk ndjej ndonjë nevojë të madhe për të bërë ndonjë sqarim, po thjesht në vazhdim të bisedës dhe asaj që juve thatë, dhe asaj që ju keni thënë. Unë mendoj që ka qenë thjesht një grup i vogël interesash që janë prekur disa ekuilibra dhe kishin dëshirë që të godisnin. E bën këtë, morën kënaqësinë e tyre. Unë e di që bashkë me dashamirësinë profesionale dhe dashamirësinë njerëzore që nuk e gjen shpesh si lule që të rritet këtu vërdall nesh, jo vetëm në fushën tonë që është një fushë e egër, bota e medias dhe spektaklit dhe artit është në përgjithësi një botë ujqërish, ti je gjithkohës në gojën e ujkut, po në të gjitha fushat, secili në rrafshin e tij, në nivelin e tij, ka luftrat e veta të vogla apo të mëdha dhe zilia dhe xhelozia njerëzore bashkëjetojnë me njeriu. Dhe sa herë që ti do të bësh sukses, ka një çmim për të paguar dhe nuk mund të presësh që të jesh i pakontestuar. Dhe sa mirë që ka patur zhurmë dhe ka patur diskutim rreth një produkti që ishte me pluhur dhe që u risol në vëmendje. Mua më vjen mirë nëse është një gur i vogël që është vendosur në këtë murin e historisë së festivalit, më vjen mirë nëse kam dhënë një kontribut, jam e bindur që gjenerata do të vazhdojnë, do ripërtërihen me talente të tjerë dhe do ketë shumë të tjerë që do jenë pastardhës të historisë të këtij festivali do ta bëjnë më mirë atë përvojën artistike aty. Ndihem e privilegjuar që pata rastin të isha pjesë 58 vjetorit të këtij festivali, kaq. Këtu mbyllet gjëja ime. Nuk kam asnjë ambicie dhe asnjë projekcion që të vazhdoj ta bëj këtë festival apo të rikthehem domosdoshmërisht. Kishte njerëz që donin me çdo kush që ti të dështoje. Po si mund dështoje ti? Shiko, dështimit e suksesit një fije i ndan, thot Vera Grabocka, mentorja ime, edhe ne gjithkohës kemi sa herë që dalim në një skenë të re, të një formati të ri, apo kemi premierë në një spektakli që e kemi bërë, kemi gjithmonë shqetësimin si do jetë shikueshmëria, do dalim mirë, sepse është e bukur të thuhet kjo, dështimin dhe suksesin një fije i ndan dhe të mençurit, marrin masat, parashikojnë, punojnë fort, edhe janë gjithmonë të përgatitur përpara provimit. Po unë doja thoja për çështjen e asfiksisë që ai festivali ishte shumë i madh dhe kishte vend për të gjithë, ishte si një qiell i madh ku ka vend për të gjithë yjet, edhe kishte ajër plot që të mos asfiksoheshin, edhe ata që u asfiksuan në fakt. Duke respektuar patjetër kritikën tuaj dashamirëse që e vlerësoj, po unë kam ftuar mbi 30 personalitete të artit, medias, politikës dhe spektaklit në Shqipëri. Dhe po t'i them emra do shpërthej një polemik tjetër që nuk kam dëshirë tani, sidomos në këtë moment kur njerëzit kanë nevojë për çlodhje dhe relaks. Dhe të gjithë për arsye të veçanta më thanë nuk vim në festivalin e madh dhe më lan vetëm. Kështu që mbase po ta dinin këtë fakt, mediat do kishin që pak më të rezervuara dhe do merreshin me këtë kauzën tjetër që është një kauzë e përbotshme. Ta ndihmojnë këtë vajzën që mbeti vetëm t'ia dalë vetëm, se ja që mund t'ia dalësh dhe vetëm. Dhe ky protagonizëm nuk linte nga dëshira dhe pangopsia ime për të qenë protagoniste në skenë, por nga pamundësia për t'i paguar sepse buxheti ishte i limituar dhe patjetër nga pamundësia ime për të patur dashamirësinë e kolegëve për të qenë aty, apo atyre që më dan arsye shumë objektive për të mos qenë aty, të cilat i mirë kuptoj dhe i respektoj. Po të gjithë prezantuesit që kanë bërë atë festival dhe kanë lënë një gjurmë, kanë qenë të ftuar nga unë dhe Vera Grabocka për të ardhur. Ata nuk erdhën. Unë e vlerësoj faktin që kishte shumë pak njerëz që pranuan që të ishin në këtë udhtim me mua, siç nuk kam asnjë mërzitje dhe shqetësim, po më vjen keq që mbasi unë e bëra hapin për t'i ftuar dhe për ta ndarë kekun me të gjithë, ata refuzuan që të ishin aty. Festivalin e ardhshëm do drejtoni prapë? Jo, absolutisht jo. Faleminderit shumë. Do jem në skenë, patjetër për duar të rokitur grupin e produksionit radhës, ju uroj me gjithë zemër shumë suksese, shpresoj që do të bëj një... E përshton fare? Absolutisht nuk do të jem festivalin e madh këtë vit dhe kam vendosur këtë gjë sepse në fund fare ky festival, të cilin e kam jetuar shumë bukur për gjatë 3 netëve, nuk më prodhoi kënaqësinë që unë doja të merja. Unë e bëra këtë festival për t'i dhënë vetes një kënaqësi dhe një përvojë më shumë, që profesionalisht ishte shumë e mirë, po nga pikpamja emocionale pati disa shije të kompromentuara që Po mirë, këtë vendim e keni marrë me njëherë mbas festivalit, apo keni marrë mbasi korrët suksesin e Sanremos e pastaj kisën e frega për festivalin e Tiranës? Jo, me në frega gjithmonë për festivalin dhe për gjithë shka që është shqiptare dhe dua vetëm të shikoj që gjërat të bëhen më mire të përmirësojnë nga njerëz të tjerë që i marrin dorë, po festivali është një festival që kalon nga një grup produksioni në tjetrin, kështu është tradita. Në Sanremo ata që e bëjnë mirë edicionin e parë kanë dhe Sanremo bisin, siç ndodhi me Balionin, siç ndodhi dhe me Amadeusin këtë vit. Unë thjesht nuk kisha ndonjë projekcion për të
vazhduar disa vite. Do më thënë e kisha marrë këtë vendim që do ta bëja vetëm një vit edhe kaq. Kështu që kush do ta marrë në duar këtë vit apo tjetrin, i vaft mbar edhe le të bëj një gjë më të mirë se ajo që mundëm ne të bënim me verën bashkë. Kthehemi te Sanremo. I kërkoj ndjes publikut për një italianizëm, po nga që vjen nga Sanremo, po flasim për Sanremo dhe na spëton ndonjë kështu italianizëm. Nuk pëlqen fakti kur her pas here përmend fjalët tuaja, po mua më shpëtojnë. Efekti globalizimit gjuhësor. Okej. Jo, kthehemi te Sanremo. Okej, këtë nuk do prezantohesh asnjëherë. Po, unë kam dëgjuar që ti mund të jesh prapë në Sanremo herën tjetër? Këtë nuk e dim, po nuk e përjashtojmë. Kështu që mos dukem shumë protagoniste me një këmbë këtu në këpucën shqiptare dhe me një këmbë në çizmen italiane. Unë që më bëj vetëm mjeshtër për lexuar sa deklarata, për lexuar midis rreshteve ose brapa rreshteve, në fjalë më duket se që ka vendosur që do jesh ti. Po është shpejt për që ne vendosur që tani. Jo, nuk është vendosur asgjë, po nuk e përjashtoj si opsion. Jam shumë gati, kam lindur gati për të qenë edhe 5 net në atë skenë. Nga që është Amadeo si përsëri drejtues. Nga që është mbas edhe njëjti grup produksioni, ai personaliteti të cilin e kam përmendur në shumë intervista që quhet Luço Presta për fatin e mirë është gjithashtu këtë vit producent dhe ata do të bëjnë një festival shumë të mirë, sidomos mbas koronës, që Italinë ka goditur në shumë drejtime. Jo, unë nuk kam asnjë lloj komunikimi zyrtar nga askush, po do ishte shumë bukur, pse jo. Me që festivalin e madh e bëra një herë, po Sanremo nuk e kam bërë asnjëherë 5 net. Do doja ta bëja një herë në jetë. Po kemi shumë plane dhe projekte të bukura këtu në televizionin Klan për sezonin e ardhshëm, po shikojmë të sillim 2 formate të reja, jemi duke situr idet, edhe besoj që do vim me një risë. Ti krijove pritëmëri që mund zhvendosesh nga vetë, mund shkosh në Roma, në Milano, në Raj. Unë e kam trajtuar veten gjithkohës si një qytetare të lirë të botës, sa mirë që jetojmë në këtë epokën ku s'kemi nevojë të rim me javë të tëra pritje për të marrë viza në ambasadë, bota është e lirë, njerëzit lëvizin, italianët vinë këtu, ne shqiptarët mund të shkojmë atje. Mund të shkosh, apo? Po ka propozime interesante të cilat kanë mbetur pezull në fakt për shkak të koronës, duke vlerësuar mundësit, patjetër këtu kam shumë gjëra për të humbur unë dhe Shqipëria më ka dhënë shumë dhe në biznes, edhe në televizion, kështu që kam shumë projekte të bukura që s'mund t'i lëkur. Është si një bebe që ka gjatë gjithë kohës nevojë për nënën e vet që ta rrisi dhe ta mëkojë me dashuri, kështu që kam bërë gjëra shumë bukura unë këtu në vendin tim edhe kam shumë dashuri për gjërat që kam bërë. S'mund t'i lëkur kështu kaq kollaj. Unë jam me fat, po jam me fat. Me të vërtet me fat, po dhe e kam kërkuar dhe e kam ndërtuar fatin. Kështu që të dyja këto qëndrojnë në rastin tim. Se nga përvoja ime, Alketa, kam vërë fati shërëndësishme, po fatin po nuk e shoqërove me një punë të jashtëzakonshme dhe po spate njerëz që të hapin një derë, ose të japin një dështyrë të lehtë, të inkurajuese. Është e vështirë të spikas, është edhe të shkëlqesh. Është një mentor tjetër që quhet Tony Robbins, të cilin e kam ndjekur në Singapore dhe në Florida, kam shkuar në 2 seminare të tij të jashtëzakonshme, ka qenë një nga takimet më mbreslënëse të jetës time me një personazh vërtet frymëzues. E quaj vërtet një privilegj faktin që kam mundur ta takoj, ta njoh nga afër dhe ta asistoj mënyrën se si ai orienton ëndrat, projektet e njerëzve. Është një nga njerëzit më të suksesshëm që konsulton karrierën e gjithë presidentëve të Amerikës në politikë dhe në biznes shumë aktiv. Ai është Amerikan, po shëtit në gjithë botën, kështu që Shkova e ndoqja deri në Singapore dhe më pas në anën tjetër të globit, dhe kam kuptuar që një nga sekretet kryesor që është emëruesi përbashkët tek të gjithë njerëzit që e duan suksesin është fakti që ata kanë gjithmonë uri për të mësuar, për të studiuar. Unë kam qenë një studente e mirë dhe do mbetem me tillë gjithë jetën, që në shkollën time fillore, kur babai dhe nëna bën përpjekje të mëdha që unë të shkoja 6 vjeç me një abetaret të mësuar, me një matematikë të mësuar, ambicet e mia për në tabelën e nderit, fakti që nuk doja kur në fakultetin ekonomik të shhyja në provimin e maqomitrës profesorit tim të matematikës apo tek provimi tjetër i Bashkim Rusetit, një prej emrave që janë makt në fakultetin ekonomik se nuk ta japin kur notën pa merit, edhe kuptova që duhet studiosh dhe duhet mësosh shumë që të mbrish rezultate. Nuk jam futur 8 herë në matematikë derisa e mora 8 matematikën, derisa mora 8 informatikën. Kam qenë 10-ës në menaxhonte marketing, po në lëndët shkencore më shumë vështirësi duhet punoja më shumë. Ndiqja kurse intensive dhe kisha seder. Kështu që edhe sot në profesionin tim, unë punoj shumë orë, edhe në biznes, punoj shumë, trajnohem, kërkoj, mundohem trajnoj njerëzit, t'ju jap energjinë dhe përvojën time të ndaj njohurin. Knowledge is power dhe këtë ja them çdo ditë fëmijëve të mi. Po me që pyetja juaj ishte shumë interesante dhe më pëlqen, jeni ju me fat. Fati më i madh në jetë është që të dish të gjesh pasionin, të bësh me dëshirë punën që do dhe jo se duhet ta bësh,
dhe patjetër fat shumë i madh është që të arrish të gjesh balancat që të bësh një jetë në ekuilibër. Unë jam me fat sepse kam një familje që gëzon shëndet të plot, 2 prindër të cilët i dua shumë, jam kujdesur gjithë jetën për ta. Kam gjetur dashurinë e jetës, kam 2 fëmijë dhe jam me shumë fat që jam nëna e tyre, sepse ata më japin çdo ditë, edhe unë i përkushtohem megjithëse këtë e flas pak, po është shumë bukur të jesh nën. Edhe pastaj kam gjithë të pjesën tjetër të fushës të biznesit ku operoj, ku shpalos kreativitetin tim me kolegë dhe njerëz që më ndjekin idetë e mia, në vizionin tim, që në kohën e koronës nuk më braktisën dhe ishin me mua, sepse ka qenë një kohë shumë e vështirë për biznesin dhe u kuptoi çdo sipërmarrës dhe biznesbërës në këtë vend, se sa vështirë ka pasur, siç kishte disa njerëz që i kuptova më mirë në këtë periudhë dhe vetvetiu sistemi i nxori jashtë. Po dua t'i falenderoj me shumë mirënjohje me që ishte fjala për punojësit ata që më shëndruan. Alketa, kudo që është e uzurpon, në studio, në vërtet që po mundohem të flas ngadalë që të jam mori Amadeusit, tani më mori mua. Jo, këtu jam në pozicionin e të ftuar dhe respektoj gjithmonë të zotin e shtëpisë në thelbë, në parim, po është energji e brendshme, kjo është, kështu jam e gatuar, jam e ndërtuar kështu ndoshta. Kjo është një nga karakteristikat e tua, kjo energjia e brendshme, ndërsa është një karakteristikë tjetër për cilën ne po flisnim, pra të po flisnim, unë nuk kam njohur një tjetër që ta kërkoj suksesin në mënyrë kaq maniakale, dhe përdor maniakale në kuptimin e mirë, me konotacion mirë. Dhe unë kam përshtypjen që ti, si unë mos shkoje në Sanremon, përfitoroj aty duke qarë, me loto, me dënes, në shtëpi, duke rënë të olinës. Vitin e kaluar kam pasur një përjetim melankolik, po jo, nuk jam aq e dobët. Ka një forcë brenda meje që aktivizohet gjatë gjithë kohës, madje kam vënë re një gjë karakteriale se njeriu me vite fillon kupton më mirë edhe veten, edhe po të bëja një bisedë përpara pasyrës kam kuptuar që gjithmonë forca ime aktivizohet sa herë që njerëzit mua më sfidojnë. Kur më sfidojnë dhe më thonë të kundërtën asaj që unë ndjej që jam dhe e kam brenda meje, talenti dhe ajo që është brenda nesh e gjen rrugën. Ti mund ta kyçësh në sirtar për shumë vite, po ai prap do gjej rrugën dhe do dali. Dhe me sa duket, kjo ëndra ime për të konkuruar dikur 19 vjeç tek Amiçi, po për rrethanat e jetës, sepse jeta mori shumë bar dhe isha shumë bukur dhe këtu në vendin tim unë nuk shkova. Si duket ja ashtu doli në një ëndër papritur, kjo ëndër doli përsëri dhe pastaj i tha këmbëve të mia dhe mendjes time lëviz mendo dhe këmbët mia ec, se nga ëndra tek bërja realitet është një oqean i tërë, kështu që duhen actions në mes, të bësh veprimet, lëvizësh, të vësh mendjen në lëvizje, kështu që... Një gjëra që të bënde përshtypje gjatë performancës edhe pas performancës Alketa Vejsiu në Sanremo, ishte fakti ja la shenjë të publiku italianë, la shenjë të ata që italianët e quajnë addetti ai lavori. Edhe unë përsëri kam një 2 minutë ku kam mbledhur, kam kondensuar një numër reagimesh të bëra në fqinjin tonë për të idetit, janë interesante, lezetshme, janë me superlativa sigurisht. Le ti dëgjojmë. Shumë faleminderit. Kush e ka realizuar? Pas ka bërë punë kërkimore të thellë. Unë duhet të kërkoj ndjes publikut dhe audiencës, sepse ato pamje filmike mirë do ishte të shoqëroheshin edhe me titra, sepse ka njerëz që nuk e njohin të gjithë italishtën. Megjithëse pjesa më e madhe arrin të kuptojnë, sepse ringraziare, iluminare, ishin me superlativa. Kështu që cili kompliment dhe cili vëzhgim ju ka ledatuar më shumë nga këto të italisë? Cila gazetë, cila situatë, cila rrethan? Po ishte një shkrim shumë i bukur që u botua para se të ndodhte Sanremo, questo festival ai vinto tu, që ishte shumë motivues. Ka disa titull shumë të bukur në fakt. Po ai vinto tu në ç'kuptim? Festivalin e ke fituar ti në ç'kuptim? Që e fitove sfidën e këtij festivali. E fitove duke para të CV-n edhe gjithë bagazhin dhe gjithë historikun online, pa hipur në skenë ishte një karikim shumë i mirë. Se unë kam qenë... Po ja ka fut kohë, sepse ti nuk dështoje, po dikush mund shkoj aty edhe mund të dështoj. Shikon, mankthi më i madh ishte se mos bija nga shkallët. Domethënë ai ishte e pas kanë të gjithë ata njerëz që i zbresin ato shkallët, edhe pastaj për supersticionin ngjita edhe një herë, thash da bëj 2 herë këtë gjë se zbrita në mënyrë komode, ishin të gjëra mjaftueshëm, por nuk e di pse të krijojnë një iluzion optik që janë shumë të ngushta dhe ti gjithkohës i e kështu buzë gremine. Është kjo që tham për suksesin, që suksesin dhe dështimin një fije i ndan, dhe simbolikisht, edhe si formë, të kisha bërë në një salto atje që të kisha hyrë një histori. Vetëm se unë frika ime tani për njerëzit që kapin suksese, ky është sukses i jashtëzakonshëm, për njëri si ty që ka këtë lloj profesioni, është ëndra më e bukur, shkosh në skenën e Sanremos. Ekziston gjithmonë frika që suksesi është i bukur, por është dhe një gracë, kupton? Edhe të merrin qafë. Ti e ke këtë frikë? Po, keni shumë të drejtë. Po, nuk e di,
instinkt dhe është mekanizmi brendshëm vetë menaxhimi ky, po përsëri Vera Grabocka, që kur kam qenë fëmijë tek 12 ëndrat e Inatë Vere, 17 vjeçë do dilja për herë të parë do prezantoja 24 edicione vetëm. Edhe Vera ishte shumë për t'i dhënë forcë një vajze që kishte talente në shumë dimensione, që kërcente, këndonte, prezantonte. Ajo ishte sfida ime parë dhe më dha një këshill, më tha do vendosësh një mur virtual edhe nuk do dëgjosh asnjë kritik dhe asnjë kompliment. Madje më ndaloi që të shija veten time, sepse ne njerëzit të këtij profesioni na bën një efekt të kundër dëgjimi vetes ndonjëherë, i pëlqejmë kaq shumë gjërat që themi, sa imitojmë veten dhe kjo na bën të pakëndshëm, ndonjëherë antipatik. Kështu që unë kam shumë problem ta shikoj veten time. E para kjo. E dyta, në raport me suksesin, suksesi është shumë relativ. Edhe unë kam të brendshme këtë që them gjithmonë, që fëmijë kam thënë, gjithmonë do jetë dikush që do të ketë më shumë ose më pak se unë. Prandaj unë nuk krahasohem me askën tjetër. Në rastin tënd është absolut. Unë nuk e di se mund të shkosh edhe në nëse shkon në Eurovision, është një gjë më suksesshme se Sanremo? Mbase nga që Eurovisionin s'e kam ndëruar, nuk e di nëse mund ta quaj një hap më të madh se Sanremo. Mund të ishte sukses nëse do prezantojë ndarjen e çmimeve Oscar. Por më duket utopike. Më duket utopike, po se kam as në ëndrat e mia, duhet ta ndërosh diçka që ta shijosh dhe ta quash një sukses të madh. Sepse suksesi i madh mund të jetë dhe një sukses i vogël, varet kush është sistemi yt i ëndrave, kush është sistemi yt i referimit. Unë kam sistemet e mia të referimit dhe në raport me këtë sistem patjetër është afirmimi në planin ndërkombëtar. Kënaqësi e madhe dhe për mua dhe për çdo shqiptar, për të cilin unë kisha një betejë të vogël. Shqipëria, megjithëse fola për vitet 90 dhe për eksodin e shqiptarëve, me gomonën në net të errta, histori që ma kanë treguar prindrit, ma kanë treguar të afërm, ma kanë treguar njerëz që jetojnë me mua. Unë doja megjithatë të cilë një Shqipëri të emancipuar që i bën vend vetes me dinjitet në një skenë të madhe ku shumë shqiptar kanë bërë vend, jo vetëm në Itali, po në shumë vende të tjera. Dhe ajo dëshira jonë e heshtur e ne artistëve është që patjetër të jemi ambasador të vendit tonë, në mënyrë më pak invazive dhe më modeste se sa çdo mision i politikës dhe instancave më të larta që kanë pushtetin për ta bërë thjesht dhe shpejt. Këtë ne e bëjmë me shumë sakrificë, harxojmë shumë nga vetja për të mbërritur aty. Patjetër dhe kënaqësia që marrim është e jashtëzakonshme. Dhe unë e kam marrë me gjithsej dhe nga publiku dhe nga media shqiptare këtë. Ka patur tek tuk në një zhurmë, po dua ta theksoj, ka qenë zhurmë e një grupi të vogël interesash që thjesht nuk donin ta pranonin dhe nuk donin që të gëzonin të ishin në të njëjtën frekuencë me mua, po kjo është okay. Ishte shumë kënaqësi që të pata këtu. Edhe për mua, kam qenë për herë të parë kur kam lindur vajzën, më kujtohet sa kisha lindur vajzën, isha bërë nën, isha 23-24 vjeçë, kam qenë tek Deja Vu, atje kemi bërë një intervistë fotografike të paparë bashkë. Edhe mua nga që më ka pëlqyer shumë ai format, diçka kam sjellë edhe në Peter Pan tani në kohën e karantinës kur isha të vështirë që me një të ftuar të realizoja gjithë shohun. Ndjesim mbas edhe asaj interviste që kemi realizuar bashkë, ka qenë shumë e bukur. Ka kërkuar Vera Grabocka për të ardhur te Peter Pani, por unë e shoh vetëm të paaftë për të komunikuar me botën e fëmijëve dhe kam thënë jo. Më pëlqen shumë programi, me qira fjala. Herët ose vonë do vish dhe ti në atë fluturim. Dhe të bën mirë ai si fluturim se do kuptosh edhe ti një Peter Pan që s'do të rritesh kur. Këtë sfidën me kohën të gjithë, megjithëse e pranojmë si një përvojë më shumë, e kemi të tërë. Jo, pyetja e fundit, ti përpara se të vije këtu, mendove për të vënë vathës, këto vathë që ke vënë për të bërë të veshje apo jo? Jo, më shkëthyre në mënyrë tese tani, sepse kjo është profesionale, kështu që nuk impenjova shumë, impenjova aq sa duhet për të respektuar studion tuaj dhe juve. Dhe u mundova dhe të kombinohem me lookun tuaj që është shumë anglez, dhe që duhet ta ndryshoni. Ishte edhe një herë ishte kënaqësi që të pata këtu dhe të uroj gjithë sukseset e mundshme. Edhe për mua, nuk e marr, po e them në anglisht, for granted atë që ju keni thënë për mua. Edhe ju falenderoj për gjithë vlerësimin e këtij intervisti, do jetë një kujtim shumë i bukur. Jap shumë pak intervista dhe kjo do të mbetet, do jetë një nga ato që do të mbetet, se kishte shumë dashamirësi. Ju falenderoj vërtet. Faleminderit. Mirë, kjo ishte biseda që unë pata me Alketa Vejsiu, ishte në lartësinë e pritmërive që unë pata, me siguri. Edhe nuk se prishet ndonjë gjë wow, i bisedë normale. Ishte shumë e natyrshme në fakt. Okej, biseda tjetër do të jetë me një koleg timin, do të flasim pak për politikë, do ta kapim atje ku e lash me Damian Gjiknurin. Kolegu im është mentor Kikia.